Përshëndetje nxënës, jemi në orën e tretë të tutorialit të programit Flash. Në orën e parë shpjeguam për ambientin, të cilin po e shikoni edhe një herë të programit Flash, shpjeguam komanda, shpjeguam dhe tools. Më pas pam që imazhin që ne krijonim, simbolin ose skemën, ne e publikonim me anë të komandës Publish Preview. Tani këtë orë do ta shpjegojmë si orë ushtrimi duke krijuar dhe layersa, shtresa, duke krijuar dhe frame. Për të shpjeguar se si krijohen layersat dhe çdo layers do ketë frame-in e saj, ne do bëjmë një imazh lëvizës. Do krijojmë shtresën e parë, siç e tham, dhe më parë duke klikuar dy herë tek layer 1. Krijojmë token. Të cilën i japim ngjyrën që mendojmë. Klikojmë mbi Rectangle Tool dhe krijojmë një tokë. Pra, kjo është toka e krijuar dhe layersi i parë. Në moment që është layersi i parë i krijuar, ne e mbyllim tek Lock. Pasi toka nuk lëviz dhe ne nuk do t'i japim frame lëvizës tokës. Si që shpjeguam dhe tek pjesa e parë, tek insert layers, ne mund të insertojmë një layers të ri, ose mund të fshim layersin në qoftë se nuk jemi dakord. Tani duam të krijojmë një layers të ri, insert layers, dhe klikojmë dy herë me mouse dhe i japim emrin që duam ne, për shembull, muri. Ndryshojmë ngjyrën dhe krijojmë një mur me ngjyrë të verdhë. Përsëri e mbyllim, sepse dhe muri nuk do t'i japim frame. Çfarë duam ne të realizojmë në këtë tutorial? Duam të realizojmë një top i cili të ketë një lëvizje të tillë dhe të përplaset në mur duke i dhënë frame-in e caktuar. Pra, ne do krijojmë përsëri një layers të ri. Klikojmë tek Insert Layers, klikojmë dy herë të layers i tretë dhe shkruajmë topi. Klikojmë tek ngjyra dhe ndryshojmë ngjyrën. Sepse mund të japim ngjyrat në të majtë, tek tools ose në të djathtë. Pra mund të bëjmë ndryshimin e ngjyrave sipas dëshirave tona për të krijuar objekte të ndryshme. Klikojmë mbi Oval Tool, sepse mjeti që ne duam të lëviz është një top i cili do jetë në formën e një rrethi. Topi është me ngjyrën blu dhe për të krijuar topin një diagonale të tillë, për të lëvizur dhe për të përplasur në mur, duhet që t'i japim disa frame. Shpjegojmë se këtu do përdorim një sort komandash. Do përdorim komandat copy, do përdorim komandat paste. Më pas do përdorim F6-ën, e cila është komanda që kalon frame-in nga njëra frame tek tjetri dhe jep kohën e caktuar. Në momentin që ne selektojmë mbi shigjet, shigjetën që ta selektojmë objektin, pra topin, e kopjojmë topin dhe i bëjmë një kopjim me komandën paste. Në momentin që ne duam që kjo objekt të lëviz, do klikojmë mbi Onion Skin. Onion Skin janë komandat të cilat bën të mundur hijen e topit, rrugën që do ndjek topi për të bërë lëvizje. E klikojmë. Më pas, objektin të cilën ne e kopjuam, e selektojmë. Si që shikoni,
janë lëvizja, pra objekti i dytë është mbi objektin e parë, të cilën ne mund ta lëvizim sipas dëshirave tona. Lëvizjet mund t'i bëjmë të vogla, po mund t'i bëjmë dhe me komo të ndryshme nga njëra tjetra. Në momentin që ne e kopjuam dhe e vendosëm objektin, po të shikojmë hijen e objektit, do klikojmë mbi F6-ën. Po të shikoni, u krijua një frame i ri. Përsëri, do klikojmë mbi komandën Paste dhe do e vendosim objektin afër objektit të tretë dhe përsëri do klikojmë mbi komandën F6. Si që shikon, krijuam një frame tjetër të ri. Më pas shpjegon që F5-a që mund ta përdorim është kalimi nga një frame në një tjetër i kohës. Megjithatë, ne nuk do ta përdorim F5-ën sepse duam që frame-ët të jenë afër me njëri tjetrin që dhe lëvizja të duket më e avasht dhe më e kuptueshme. Vazhdojmë përsëri me komandën paste. Marrim përsëri topin, e afrojmë në lëvizjen ose në trajektorin që ne duam dhe klikojmë përsëri F6. Vazhdojmë derisa topi, klikojmë F6, e tërheqim objektin, pra përdorim njësër komandash. Presupozohet që komandat copy, paste ose të tërheqesh me mouse-in, si që shikoni shigjetën, ne e kemi përzjedhur. Presupozohet që me këto komanda ju jeni të familiarizuar. Pra, po japim, po punojmë me komandën copy, paste, topi vazhdon trajektorën dhe F6-ën të cilën e po japim frame-in. Kemi klikuar dhe frame rate-in. Frame rate-in e kam përzjedhur 12, por mund ta zgjedhim edhe 30, 45. Frame jep lëvizjen nga njëra frame në tjetrin. Kto janë lëvizje pastaj që ju mund t'i bëni sipas dëshirës tuaj. Vazdojmë. Fillojmë, ndryshojmë trajektorën. Gjithmonë nuk duhet të harrojmë pjesën e F6, që është një nga komandat kryesore të cilën ju mund ta shtypni nga tastiera, duke qenë se ju tani më jeni të familiarizuar me pjesën e komandave të tastierës, për të mos u lodhur me pjesën e mouse-it. Pra copy, paste dhe F6. Lëvizjet tani më mund t'i bëjmë dhe pak më të ralla për efekt kohe, sepse logjika është e njëjtë deri në fund të ushtrimit. Ndërkohë që unë punoj me pjesën e copy paste dhe të frame-it që i jap me komandën F6, shpjegoj edhe një herë që në ushtrimin që po zhvilloj kam krijuar tre layers, tre shtresa. Shtresa e parë është toka, e cila nuk ka lëvizje, pasi e dim që toka nuk ka lëvizje. Më pas kam krijuar murin, përsëri dhe murin e kam krijuar statike, jo dinamike, dhe më pas trajektoren e topit që të krijoj lëvizjen e topit. Mund të bëja një objekt dhe më të madh, që koha të ishte më e shkurtër, por duke pasur më shumë frame, si që shikoni, pjesën lartë, jemi tek 30 lëvizje deri tani, të cilat unë i ruaj dhe topi afrohet drejt murit. Ky është një shembull i cili
na ndihmon ne për të provuar të gjitha njohuritë që morëm. Më pas do ju demonstroj edhe disa shembuj për të parë. Siç e shikoni, kjo është një trajektore. Topi arriti drejt murit. Dhe për të parë trajektorën, klikojmë në File, Publish Preview dhe Flash. Frame-i ishte 12. Kjo është publikimi. Trajektoria të cilën bëri topi. Shikojmë disa shembuj të cilët ne kemi dhe topin e padukshëm, por në rastin konkret ne e bëm të dukshëm për të parë trajektorën, e njëjta logjikë është përdorur dhe në këtë ushtrim. Pra, këtu janë më shumë, janë 4 layer, sepse është toka, është muri, është edhe pjesa e backgroundit dhe është topi. Këtu, frame-i është dhënë në të njëjtën mënyrë si që bëm në ushtrimin, por është dhënë në mënyrë të padukshme për të parë vetëm lëvizjen e topin, ndërkohë që ne e bëm të dukshme për të parë se si është lëvizja e topit. Shikojmë edhe disa shembuj të tjerë, të cilat do ju ndihmojnë juve për të parë lëvizjen e objekteve. Po të shikoni, është një objekt, është një letër dhe është një mur. Unë thjesht këtu, më përpara, kam krijuar vetëm dy layers, murin dhe letrën si aeroplan. Në qoftë të se e shikoni, layersat janë 2 dhe frame-i është nga 0 deri tek 23. Në momentin që unë e qoj në fillim, klikoj në fillim, objekti ka një trajektore të tillë. Pra është krijuar një mur, thjesht, një layers, i pa lëvizshëm, statik, dhe një aeroplan i vogël prej letre i cili do të shkoj drejt murit. Me F6, kemi klikuar, i kemi dhënë frame-in, dhe në qovë se do vim për të parë, Publish Preview, në Flash, gjithmonë në Flash, ndiqet kjo trajektore. Pra dhe në këtë tutorial, u shpjegua përdorimi i programit Flash i lëvizjes objekteve të thjeshta për ta bërë një faqe më dinamike. Në kapitullin e webit, kur të shpjegohet dhe të mëson website statike dhe website dinamike, do të shikojmë që elementet Flash janë element kryesor për të bërë një faqe interneti, një faqe dinamike, pra për të bërë një website dinamik. Dinamik janë website-et të cilat kanë përsipërisht këto elementet e Flash të cilat i bën më dinamike dhe më lëvizëse. Faleminderit për vëmendjen.